TWR Albania prezanton Shpresë për ty. Përshëndetje dhe mirë se vini në programin Shpresë për ty. Mikesha të dashura, është kënaqësi që jemi sërish së bashku dhe ne ju falenderojmë që ju zgjidhni të kaloni këtë kohë duke dëgjuar programin ton. Në fakt nisa me shprehjen e zakonshme Mikesha të dashura, por realisht do doja që të ftoja në këtë program edhe miqt, sepse ky do të jetë vërtet një program shumë i veçantë, nga i cili mund të mësojnë edhe burrat, po aq sa edhe gratë. Në studio kam dy të ftuar shumë të veçantë, ne dhe Jorit Speaker. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në studio. Përshëndetje, faleminderit. Ne dhe Jorit janë iniciator të javës së martesës. Besoj që të gjitha ju që jeni të krishtera mund ta keni dëgjuar këtë iniciativë dhe madje mund të jeni bërë pjesë e saj në kishat tuaja, por gjithmonë kjo iniciativë ka gjëra të veçanta shumë edhe për ata persona që e dëgjojnë, pavarësisht nëse janë apo nuk janë besimtar. Ne dhe Jorit ju përshëndeta dhe vërtet është shumë kënaqësi për mua që ju kam sot në studio. Dhe do doja ta fillonim si një përshëndetje edhe për dëgjueset që na dëgjojnë me fillimin e kësaj iniciative. Pra kjo ka filluar 15 vite më parë. Madje siç po ju thosha, për mua ka qenë kënaqësi që kemi bërë intervistën e parë kur ka filluar kjo iniciativë dhe unë ndjej shumë kënaqësi që e shoh ndërsa është rritur kaq shumë. A mund na thoni pak se si e fillua, cila ishte ideja duke u kthyer 15 vite më parë? Po, edhe në fakt filloi në zemrat tona më përpara. Se dëgjova për këtë lëvizje, që është një lëvizje ndërkombëtare para shumë vitesh, edhe unë boll një farë në mendjen time dhe në zemrën time dhe thash, ndoshta një ditë mund të fillojmë diçka si javë martesës në Shqipëri, ndoshta. Por në 2012 filluam me një grup të mirë, edhe morëm hapin që të themi, hey, nëse je i martuar, je shumë i bekuar dhe vlen të investosh në martesën tënde. Në përgjithësi është një fushat ndërgjegjësimi, edhe duam të aktivizojmë, të sfidojmë çiftet të investojnë në mënyrë shumë të thjeshta, shumë praktike, edhe gjëra të vogla që bëjnë një ndryshim të madh. Edhe realitetin është që të gjithë na duhet një kujtim të mos gelmi, mos duke bërë gjëra, por çdo vit është mirë të kujtojmë si e kemi martesën tonë, si duket marrëdhënia jonë, çfarë mund të bëjmë neve pak ndryshe. Gjatë gjithë këtyre viteve që jeni duke punuar, keni vënë re ndonjë ndryshim të madh, sepse ne shpesh në programet tona në fakt themi që ato tema që kanë qenë më aktuale 15 apo 10 apo qoftë edhe 2 vite më parë, sot nuk janë më dhe tema të tjera që nuk ishin shumë të nxehta për të diskutuar, sot janë bërë temat e ditës dhe martesa është një prej tyre, realisht. A keni vënë re pra një ndryshim në mënyrën se si çiftet e shohin martesën, apo edhe komuniteti në përgjithësi, jo vetëm çiftet, pra të rinj të rejat sot si e shohin martesën? Po, ne mendojmë që një gjë që kemi parë është që është bërë me okay të flasim për martesën. Ndoshta përpara nuk kemi folur, sepse themi ja, por tani jemi martuar, për çfarë të flasim? Por të kuptojmë që martesa do punë. Martesa do një investim e vazhdueshme, dhe mendoj që kjo ka filluar të ndryshoj pak, që nuk është turp të flasim ose të themi, shiko, është sfiduese. Bashkëjetesa është sfiduese, martesa është sfiduese, edhe kemi nevojë për njëri tjetrin, që unë mendoj që kjo është një hap e mirë, që kemi filluar të hapim edhe themi të gjithë kemi sfidat në martesë, edhe nuk është turp të themi që kemi nevojë për ndihmë. Mendoj që kjo ka qenë një gjë e mirë. Nga këndvështrimi i një burri, Ned, ka shumë ndryshim nga 15 vite përpara, për shembull. Duke parë edhe çiftet që ju ndoshta keni këshilluar apo me cilët keni folur gjatë gjithë këtyre viteve. Tani mendoj që lëvizja java martesës hyri në Shqipëri në momentin e duhur, sepse më përpara martesa dhe institucioni i martesës ishte më i stabil, ose divorci ishte më i rrallë. Shumë e vërtet. Nuk them që nuk ishin probleme, por njerëzit e pranonin që martesa është për gjithë jetën. Tani që ky themel është, le të themi, tundur,
është mirë të kemi këtë bashkëbised me njëri tjetrin që çfarë kërkohet që të kemi një martesë, jo vetëm të mbijetojmë për të kemi një martesë fantastik. Edhe kështu mendoj që ka sfiduar burrat të mendojnë për këtë gjë dhe çfarë është roli im si burr në këtë martesë, jo vetëm të sjell lek në shtëpi, por të krijoj një lidhje e fortë që është mirë për ne, por edhe për fëmijët, edhe për të gjithë rreth nesh. Kështu është një punë që në vazhdim, se me të vërtet nuk ndryshon një kulturë me një herë. Ne themi që duam të ndryshojmë mollin, edhe kështu kjo kërkon kohë dhe ndoshta ne jemi ata që nisim diçka, por do të vazhdoj për shumë breza. Shpresoj. Pra është njësoj si të jesh një arkitekt që duhet të planifikosh shumë gjëra para se të ndërtosh diçka. Keni parë ndonjëherë me këtë sy, për shembull, tek themeli që duhet ngritur. Po. Duke filluar, shumë herë flasim për këto gjë, që kur ti shikon ku bëhet një pallat, për kohë të gjatë, ndoshta për 2 vite ti nuk shikon asnjë gjë, sepse janë duke marrë me themelet, apo jo? Por nëse themelet nuk janë të forta, nuk grejmë dot një ndërtesë e lartë, edhe të njëjtën gjë është me martesën, apo jo, që duhet të bëjmë basamentin të fortë, duhet të kemi themelin e fortë, që mund të ndërtojmë diçka që do të jetë bekim për shumë bresa, sepse tani ne bëjmë investimin sot, por realitetin është që ne jemi duke menduar për ato që ti thot që është për jetë gjatësi, është për bres pas bres që do të përfitojnë nga punën që ne bëjmë sot. Dhe kjo është shumë e bukur, por ajo që është shumë e veçantë në javën e martesës është që ju vit për vit keni një temë të veçantë. Në fakt, tema e këtij viti është shumë interesante, vitamina për martesën tuaj. Edhe ndoshta është një koincidencë shumë e bukur që ne, sidomos në programet tona të fundit, i kemi vënë një rëndësi shumë të madhe vitaminave në kuptimin fizik, pra si të ushqejmë trupin ton fizik. Çfarë përfaqëson kjo metaforë në rastin e javës së martesës, apo çfarë është vitamina për martesën? Po, atëherë ju jeni të mirë informuar çfarë lloj vitamin bën çfarë lloj efekt. Edhe si trupi ka nevojë për vitamina që të jetë shëndetshme, edhe martesa ka nevojë për investime të vogla, të rregullta, por edhe të rëndësishme, që çdo ditë kur ne praktikojmë këto gjëra, martesa jonë mund të lulëzojë, mund të jo vetëm të mbijetojmë për të lulëzojmë. Dhe kjo është ideja si vjetë, dhe kemi përmendur disa herë dhe ndoshta prapë në këtë intervistë të flasim për lulëzim, se jemi thirrur më shumë se sa të kemi një bashkëpunim ose të mbijetojmë për të lulëzojmë edhe të shkëlqejmë së bashku. Po, të jetë një gjë e bukur, apo jo? Absolutisht. Që edhe të reqes, edhe me pëlqen shumë që ju keni folur për vitaminat, sepse unë mendoj që në ditët e sot me shumë njerëz janë duke folur për shëndetin, janë duke thënë, duhet të kujdesemi më shumë. Edhe është lehtë, në fakt ishte ideja e Nedi për ato temën e këto vit, edhe në fillim u thosha për çfarë do themi për vitaminat, por në fakt ka shumë gjëra që mund të lidhet edhe me martesën. Absolutisht, bileze, vitaminat fizike janë shumë që tani kemi mësuar, nuk e dini më parë se sa të rëndësishme ishin. Imagjinoj sa të rëndësishme janë për martesën kur vjen puna, gjithmonë në kuptimin simbolik apo metaforën e vitaminave. Në fakt, Jori dhe Ned ju keni bërë një podcast, Mishe Thua, që do të jetë shumë interesante dhe do të flasim ndoshta pak më vonë për këtë. Por e vura në duke tani, sepse e di që ju nuk doni të nxirrni të gjitha sekretet në këtë program. Por nëse martesa do të ishte një trup, cilat janë disa nga vitaminat kryesore pa të cilat ajo sëmuret? Po ashtu siç Tash pa i nxjerrë të gjitha sekretet. Po është e lehtë të bëjmë këtë paralel me martesën edhe trupin, se edhe në Bibël thotë 2 do bëhen një mish i vetëm. Thënë jemi një trup, jemi një organizëm, krijojmë një qenie të re që nuk ekzistonte më përpara. Disa nga vitamina, çfarë do të thoshe ti, Julita, si diçka? Në fakt, unë mendova për një gjë që doshta ne anakallojmë shumë herë është respekti. Sepse pas disa vitësh, doshta në fillim kemi me shumë respekt për njëri tjetrin, por kur kalon koha e fillojmë të marrim njëri tjetrin për miqën,
Edhe mendoj që kjo është një gjë që kur Nedi nuk dihet i vlerësuar ose e respektuar, fillon të fishket qika jo, marrëdhënia jon, apo jo, ose lulja jon. Sepse të dy kemi dëshirë të dihemi të respektuar, të vlerësuar, edhe mendoj që do shta të tregojmë shumë respekt për njerëz që kemi jashtë, por hajrojmë të tregojmë edhe për njëri tjetrin brenda shtëpisë ose në marrëdhënien tonë, që për mua kjo do të ishte një nga ato gjëra që them. Duhet të marrim ato vitaminën ose duhet të japim edhe vitaminën e respektit, të tregojmë respekt për njëri tjetrin. Dhe e vërteta është që jemi krijuar në imazhin e Perëndisë në mënyrë të mrekullueshme që ne meritojmë respekt, edhe pse ndoshta le të themi sjellja ime nuk është gjithmonë i respektuar ose i respektueshëm, por identiteti im, unë kam vlerë, Jurida ka vlerë dhe duhet të tregojmë këtë gjë, nëse jo, ne nuk jemi duke ushqyer të martesë edhe do të bie shëndetin e martesës tonë. Shumë respekti është shumë i rëndësishëm. A janë të ndara vitaminat për martesën njësoj si vitaminat fizike në kuptimin veç për burrat, veç për gratë, veç për moshën 50 vjeç? Shumë pyetje mirë, në fakt s'kemi menduar për këto gjë akoma. E vërteta është që jemi ndryshe, burrat dhe gratë, kështu nuk është një formulë që është për çdo njeri, kemi personalitetet ndryshme dhe burrat jemi krijuar pak ndryshe nga gratë. Ndoshta respekti për shembull është diçka që ne burrat ndjem shumë që un kam nevojë për respekt. Ndoshta ke lexuar atë libër Dashuria dhe Respekt, që gratë me të vërtet kanë nevojë për atë dashuri dhe ngrohtësi, për kujdesje, kurse ne burrat admirim, respekt, një fjalë të mirë, komplimente. Këto janë gjëra që na ndryshojnë nga person në person, por edhe në gjini. Po, edhe jam e sigurt tani që ju keni kaluar këto gjërat me vitaminat, mendoj që tani në moshën time unë kam nevojë për vitamina ndryshe nga ato që kisha nevojë kur isha e re. Apo jo? Edhe kjo është edhe në martesën, kemi nevojë për një ndryshojmë. Edhe tani nuk është që do shta kam aq shumë nevojë për ato romansin. Është e bukur edhe romansa. Por me shumë kam nevojë të dijem që Nedi me vlerëson për gjërat që jam duke bërë. Kështu nuk kam nevojë të blej një lule si vjetë. Edhe një lule është e bukur donjëherë. Me shumë kur nuk e pret, jo për 14 shkurtin. Në fakt jam për shumë të shtrenjta lulet. Po. Por do doja ta theksoja që ju do t'i shqyrtoni më gjatë këto gjëra dhe do flisni shumë më gjatë për këto në podcastin tuaj, Mishe Thua. Unë do doja të më zbuloni disa sekrete gjithsesi për dëgjuesit tona. Kështu që cila është një nga ato vitamina që çiftet e nënvlerësojnë dhe që nëse mungon krijon kriza, sepse ne e dim që shumë herë sot thuhet me plot gojën martesa është në krizë. Po. Jo të gjitha krizat janë njësoj, ndryshojnë, por cila është një nga ato vitaminat? Jo thatë për respektin, po, mendoj që respekti është një nga kryesoret, se mungesa e inkurajimit dhe vlerësimit bën që të lodhesh, që them, po nuk japim njëri tjetrin asnjë lloj inkurajime dhe është si një ndërmarrje pune, një marrëdhënie pune. Ne organizojmë javën, ne flasim për punën që duhet të bëjmë, për fëmijët, për këtë, për financat, por çfarë ushqim jap partnerit tim që ajo të ndihet e fuqizuar, e vlerësuar, e inkurajuar, që të bëjmë këtë punë së bashku edhe të kemi dëshirë të jemi së bashku. Mendoj që lodhje ndodh, më thënë jeta ka plot lodhje, ne kemi privilegjin edhe mundësinë të inkurajojmë njëri tjetrin edhe të në këtë mënyrë të le të themi të japim pak. Çfarë është vitamina që i jep energji? B12 apo ke bërë ato kërkime? Magnezi. Magnezi, po, të jem unë magnezi për Juridën. Në përgjithësi, atë kemi diskutuar pak më shumë, se nga që është nënvlerësuar si vitamin. Në një nga programet tona, madje do të thosha në disa nga programet tona, kur kemi folur për në përgjithësi komunikimin në çift apo për martesën në përgjithësi, kemi thënë se në ditët e sotme vihet re një lodhje, të themi në thonjza emocionale. E njerëzve në përgjithësi, po sidomos e partnerëve në një martesë.
Do doja të dija mendimin tuaj nga përvoja juaj, cila është arsyeja më e shpesht pse çiftet e përjetojnë këtë lloj lodhje emocionale. Në fakt një gjë që më erdhi në mendje tani kur ti ishte duke pyetur është që unë mendoj që në ditët e sotme ne jemi duke krahasuar me të tjerët. Sepse jemi në Instagram, jemi në Facebook dhe duket si të gjithë të tjerët janë aq të lumtur, edhe ai kanë vetëm është e brekullueshme marrëdhënia atyre. Kurse neve, pse po si jemi, pse po bëjmë, pse nuk jemi si ata? Edhe unë mendoj që kjo është një fakt që me vërtet ashtu si thoni bari duket me jeshila andej, po realiteti është që nuk është, vetëm që ne duhet edhe u itim barin ton, ne duhet të punojmë me marrëdhënien ton, edhe unë mendoj që kjo është një gjë që ka ndryshuar gjatë viteve. Realitetin është që kur ne krahasojmë me të tjerët, zakonisht ne krahasojmë ata që janë me të mirë apo jo, që duken me të lumtur si neve. Edhe gjelemi duke, po ku jemi neve? Absolutisht, asnjëherë nuk shohim ata që janë më keq se ne. Po. Pak nga pak jemi duke arritur në fund të programit të sotëm. Sigurisht do të jemi bashkë përsëri në programin e ardhshëm për të folur pak më shumë, por do doja që ta mbyllim programin e sotëm me përgjigje në një pyetje që besoj do të jetë shumë inkurajuese. Çfarë do t'i këshillonit një çifti që ndjen se martesa e tyre është bërë rutinë? Po. Unë do të thosha, kujtoni pse u dashuruat në fillim. Se ishin ca gjëra në fillim që ti ke parë tek partneri, gjëra të bukura edhe keni kaluar kohë të bukura së bashku. Çfarë keni parë tek ajo ose tek ai? Edhe si treguat dashuri dhe admirim për njëri tjetrin? A vazhdoni të jeni aktiv duke menduar çfarë mund të bëj të tregoj dashurinë time, vlerësimin tim, admirimin tim për atë? Edhe fillo merr një hap të vogël, por kujto ato gjëra të bukura, fillimet, edhe pse nuk ktheheni tek ato, edhe pse jeni ndoshta në një stin tjetër të jetës, prap Zoti ju ka bashkuar dhe dy zemrat keni një histori së bashku, gjëra të bukura që ndonjëherë harrojmë. Jorit? Edhe unë jam shumë e bindur që kur fillojmë të mendojmë, sa kohë të bukura ishin, inkurajohemi. Edhe kush e di, do të shpik një ide për të bëjmë një surprizë e vogël njëri tjetrin, të mos ngelemi si roommates, jemi vetëm duke bashkëjetuar, por nuk jemi bashk. Edhe të mendojmë që kjo gjë shërben jo vetëm për neve, si qift, por edhe për fëmijët tanë, edhe për njerëzit gjithë fisin, sepse njerëzit kënaqen kur shikojnë që një qift shkojnë bashk, që janë mirë bashk, apo jo? Absolutisht. Duke ju falenderuar shumë që ishit me mua në studio sot dhe që do të jeni sërish në programin e ardhshëm, do doja të pyesja nëse dikush dëshiron të dëgjoj podcastin tuaj, apo qoftë edhe të marrë më shumë informacion për javën e martesës, si mund t'ju arri? Po, ne kemi, dhe në YouTube do të jetë podcasti Mishet tua, do të lançojmë në datën 7 shkurt për fillimin e javës së martesës, kështu jo është fillimi i madh për podcastin e ri. Edhe adresa është duhet të shikojmë se jemi në fillim. Por kemi një adresë në Gmail, martesasdefamilia@gmail.com. Edhe mund të na gjeni atje. Pastaj pas pak do të lançojmë edhe një website që quhet martesa.al. Do të jetë shumë fantastike, besoj. Mikesha të dashura dhe miq të dashur, kemi mbritur kështu në fund programit tonë dhe për ditën e sotme. Ne ju kujtojmë se mund ta dëgjoni këtë program si edhe programet e tjera Shpresë për ty në YouTube. Mjafton të shkruani TWR Shpresë për ty, TWR playlista Shpresë për ty. Gjithashtu për të na kontaktuar mund na dërgoni një letër në adresën TWR Albania, kutia postare 130 Tiranë. Mund të na shkruani një email në twralbania@gmail.com ose të na shkruani një mesazh në faqet tona në Facebook dhe Instagram Shpresë për ty. Miru dëgjofshim në programin e ardhshëm dhe Zoti ju bekoft. Ndoshët programin Shpresë për ty.